Në emër të qytetarëve të komunës Gjilanit, fjalë përshëndetëse kryetari i komunës, zoti Qemal Mustafa. Mirëdita të gjithëve, të nderuar familjarë të gjithë dëshmorëve dhe martërëve të spikatur në memorialin në qendër të fshatit Besalc, të nderuar të gjithë të pranishëm. Më lejoni që t'ju falenderoj të gjithëve për ardhjen sot këtu në këto çaste evokimi të të rënëve tanë në përpjekjet tona për ta bërë hapësirën shqiptare të lirë e me dignitet. Ju uroj të gjithëve këtë përvjetor të veçantë, pra 100 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, dhe ju përgëzoj për organizimet nga më të ndryshmet që i bëm dhe po i bëjmë bashkë këtyre ditëve. Lavdi të gjithë dëshmorëve e martërëve të kombit kudo në hapësirën shqiptare. Fjalë përshëndetëse deputeti i Parlamentit të Kosovës, kryetari i Lëvizjes Vendvendosje, zoti Albin Kurti. Të dashur qytetarë të Gjilanit, të dashur luftëtarë të ushtrive çlirimtare shqiptare, të nderuara familje të dëshmorëve, të nderuar përfaqësues të institucioneve dhe zyrtar të shtetit, nuk ka asnjë brez të shqiptarëve i cili nuk e ka përjetuar së paku një luftë. Ka breza që i kanë përjetuar dhe nga 2-3 luftra, mirë po brez pa luftë nuk ka. Kjo tregon që shqiptarët janë një popull i cili ka humbur shumë, ka pasur shumë vuajtje, mirë po në të njëjtën kohë tregon që janë popull i kalitur, sepse popujt si puna jonë që kalon për çdo brez në për luftra, janë popujt kalitur. Dhe mendoj që populli shqiptar, kombi shqiptar në përgjithësi, janë një kom shumë i fuqishëm. Lavdi dëshmorëve të kombit dhe i lehtë ju qoftë dhe i Kosovës, i Shqipërisë e kudo që janë. Fjalë përshëndetëse kryetari i Lëvizjes Shqipëria e Re, zoti Edmond Vllashaj. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se u gjen në Gjilan, Kosovë. Dje ishte dita e parë e 100 vjetorit të ri të shqiptarëve të kombit shqiptar. I kaluam 100 vite me sfida, me vështirësi, me arritje, kurse dita e parë u shënu me një arritje të jashtëzakonshme për gjithë ne shqiptarë. Një hero joni, Ramush Haradinaj, doli pas së bashku. Kjo ditë e parë në bën nerë gjithëve, gjithë shqiptarëve ku do ku jemi, shqiptarë në Shqipëri, në Kosovë, në Balzi, në Maqedoni, kudo ku janë shqiptarë. Sot është dita e dytë. Sot ndërrojmë të rënë tanë. Sot ndërrojmë ato që vanë gjithçka. Në fakt, kjo dita e dytë është një mësim për ne, që duhet fillojmë të japim gjithçka. Ashtu sikur sa tha edhe Albini, është koha që të fillojmë, të mendojmë se gjithsesi për nesh fillojë të jap gjithçka. Në mënyrë që tash mbrapa të marrim shumë çka. Të marrim pikërisht shumë çka. Ajo quhet liria. Liria kundërtohet fuqia jonë individuale,
fuqia jonë familjare, fuqia jonë pjesënore, komunitare, kombëtare. E nëse ne e ndërtojmë fuqinë tonë kombëtare mbi lirinë, do jemi në këtë liçëndjetor të ri, një kom i fuqishëm, me shtet fuqishëm, me një komunitet fuqishëm, kudo ku ka shqiptar, do kemi një fuqi tonë, fuqinë e kombit shqiptar. Lavdi dëshmorëve të lirisë. Faleminderit. Nderuar qytetarë të komunës Gjilanit, vitaliteti i kombit ton është i dukshëm dhe me vizion që të ecim përpara në mënyrë që ta bëjmë vendin ton ashtu si duhet. Shumë mirë i mbaj mend ditët kur terrori serb nuk ndalej në Kosovë, e bresalci gjente strehen për qytetarët, për njerëzit, i gjithë popullit ton bëri që ne të arrijmë ditët e sotme që me dinjitet të festojmë 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Të presim 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Të jemi në trende të cilat jo lehtë, po jemi me një vizion të qartë, me një angazhim, me një përkushtim, do të arrijmë që vërtet ta tregojmë atë që është brymosje kombëtare e një vendi. Prandaj më lejoni që në fund ta falenderoj edhe zotin Vlasha nga Shqipëria, i cili është prezent këtu. Dhe për të mos e ngarkuar më shumë, lejoni që t'ju lënë në festimin e vazhdueshëm të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, të lirimit të atyre që kishin luftuar për lirinë e Kosovës e që dje u shpallën të pafajshëm, sepse kemi ditë që janë të pafajshëm, që për herë të dytë gjykata më e lartë ndërkombëtare e drejtësisë e dha verdiktin që lufta jonë ka qenë e pastër, e dinjitetshme, e ndershme dhe në shërbim të një populli që kërkon lirinë. Prandaj lirimi i Ramush Haradinaj, ish komandantit zonës operative të Dugaxhinit, ish kryeministrit Kosovës dhe bashkëluftarëve të tij, Lahi Ibrahimaj dhe Idris Balaj, është një ngjarje e re, është një frymëzim i yni që të punojmë edhe më shumë në të ardhmen, që për vjetorët të tjerë të festojmë edhe më të fuqishëm, edhe më të përgatitur, edhe në investim punën tonë për ndërtimin dhe zhvillimin e vendit. Urime edhe një herë dhe lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Faleminderit.